E thotë Pejgamberi i Allahut se ditën e Arafatit, apo në mënyrë të përgjithshme, dhikrin ma të mirë që e kam bo unë dhe pejgamberët e mëparshëm. 124.000 pejgamber, njerëz të përzgjedhur, njerëz më të ditur, njerëz dashamirë të Allahut, a ke dëshirë me çfarë kanë jetu ditën e Arafatit, apo në mënyrë të përgjithshme gjatë jetës vet, mirëpo në veçanti ditën e Arafatit, A e kanë bo këtë dhikër për këtë arsye ato që nuk dinë m'u lut ditën e Arafatit, ato që nuk dinë me bo dua ditën e Arafatit, çka të bojnë ato, le të bojnë dhikër, cili a dhikri ma i preferuar ditën e Arafatit, ndëgjoni me vëmendje, që do ta shpjegoj çka do me thonë ky hadith i pejgamberit të Allahut, ku pejgamberi i Allahut the se duaja më e mira duaja e ditës Arafatit, e pastaj vazhdoi pejgamberi i Allahut në të njëjtën hadith dhe tha, Fjalën më të mirë që e kam thonë unë dhe pejgamberët e mëparshëm, La ilahe illallah, wahdehu la sharike leh, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fjala e shahadetit a fjala më e mirë që thuhet ditën e Arafatit. Dhe kur e pyetën Sufjan ibn Ujejnën dhe i thanë ja Sufjan, Po thotë Pejgamberi i Allahut se di duaja më e mirë duaja ditën e Arafatit, a fjala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir, tha nuk është dua, qysh mund me qenë kjo fjalë dua? Ndëgjone çka tha Sufjan ibn Ujejna. Tha ai i cili në ditën e Arafatit është i preokupuar me këtë fjalë, Allahu ka me ia plotësu dëshirat të cilët sikur me ju pas lut Zotit vet për ata që din mu lut dhe për ata që s'din. Ngase ka ardhë me një transmetim se thot ai që preokupohet gjatë për duke më përmen mua, do t'ja jap atë që e dëshiron që din me lip dhe atë që e dëshiron që s'din me lip. Për ata ato që s'din me lip, Le ta thojnë shahadetin ngase shahadeti vëllezër të ndershëm a fjala ma e mirë që e ka thonë të gjithë pejgamberët shahadeti është fjala ma e rëndë që peshon ma s'shumti n'kandarin e Allahut transmetohet me një hadith që Nuhi a.s. duke vdek E merr djalin e vet e ul pranë vete dhe i thot, O biri jem po t'i lo dy porosi, njanën prej këtyre porosive mos e le shahadetin pa e shqiptu, thue vazhdimisht la ilaha illallah, wahdehu la sharike lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a din sa peshon? Tha o biri jem, tha toka dhe qiella me me menu me një anë të peshores, Dhe menu me këtë këtë fjalë në tjetrën anë të peshores, kjo peshon ma shumë se toka dhe qielli. La ilaha illallah. La ilaha illallah peshon tek Allahu azza wa jall ma shumë se toka dhe qielli. Pra thonte pejgamberi i Allahut, ma i lumtur në ditën e kiametit me ndërmjetësimin tim është ai i cili e thot këtë fjalë nga thellësia e zemrës, të buron nga zemra jo nga maja e gjuhës. Derisa ka ardhë në ajetet Kurani Kerim që thot Allahu Azza wa Jall Juthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Çastet e fundit Allahu Azza wa Jall i përforcon ato që e kanë fjalën e fortë. Komentatorët e Kurani Kerimit thot çka do me thonë fjalë e fortë, ka thonë fjala la ilaha illallah.